Por ish-ministrin e Arsimit Myqerem Tafaj ka një kallëzim penal nga ministri e Arsimit për shpërdorim detyre. Sekretari Përgjithshëm Prarin të ndrejca pasi dorëzoi padinë tha se akuzat qëndrojnë për zotit Tafajin për dhurim prone në favor të një universiteti privat dhe më pas akreditimin e tij në kundravajtje ligjore. Pak janë për vepra penale shpërdorim detyrë. Janë dy raste që janë konstatuar nga ana e Ministrisë së Arsimit që kanë bënë me një dhurim të një prone, një subjekti privat, dhe marrë një leje nga një subjekt privat institucioni arsimit të lartë, në kundërshtim me ligjin, mbas refuzimit që ka bërë Këshilli i akreditimit, në ushtrimin e detyrës nga ish-ministri. Kallëzuar vetëm ish-ministri apo ka dhe persona tjerë? Ish-ministri. Faleminderit. Ky subjekt për të cilën akuzon Ministria e Arsimit është mbyllur me vendim të qeverisë verën e vitit të kaluar, në kohën kur qeveria Rama ndërmori një akson për mbylljen e institucioneve të arsimit të lartë privat, të licencuar sipas asaj kundër ligjit.